Halil Koka, një bishministrit Lefter Koka që ndodhet pas hekurave, është vrarë sot në Durrës. Koka, 40 vjeç, u qullua me thik nga fqinji i tij, Ilir Koçilja. Ai humbi jetën rrugës për në spital. Dyshja u përleshën afërsi të shkollës në vjeçare, Jusuf Puka, në lagje numër 4 të qytetit të Durrësit. Rreth orës 12:30, sherri nisi për një vend parkimi, por ata kishin edhe një konflikt të mbartur për shkak të një borxhi të pashlyer.